Atëherë, të drejtën, në hotelet e Durrësit këtë vit kanë qenë shumë më të kujdesshëm për mos me pasur një rritje të çmimit, pavarësisht duke parë dhe situatën që ndodhemi. Dhe doja të theksoja që si turistët nga Kosova janë një vend shumë të rëndësishëm në hotelet e Durrësit, pasi gjithë hotelet e Durrësit pavarësisht se këta janë shumë e lartë për turistë nga vendet e Europës, kanë ruajtur, po themi, 20-30% të hapësirës akomodimit, po themi të vendeve të hotelit për turistët nga Kosova. Pra pavarësisht se po themi kërkesa ka qenë shumë e lartë nga vendet e Europës, është ruajtur një hapësirë për turistët nga Kosova, të cilët zakonisht kanë po themi tendencën të rezervojnë last minute, por kjo nuk ka ndikuar të drejtën edhe te pjesa e çmimeve, sepse Shqipëria ka pësuar, po themi këto pjesën e rënjes kursit të euros, e cila ka dëmtuar shumë pjesën e hotelierisë, pasi çmimet dhe paketat dalin në euro. Përveç se pastaj është çmimi i energjisë dhe të gjitha gjërat e tjera që kanë ndikuar në rritjen e kostos të hotelit, por kjo nuk ka ndikuar, po themi, në rritjen e çmimit. Unë besoj që këtë vit çmimet do jenë pak a shumë të njëjtë si vjet, pra shumica hotelet pothuajse nuk kanë ndryshime ose mund të ketë diferencë për çim maksimalisht. Por që them, kjo nuk ndikon shumë në pjesën e paketave, pasi përveç se kësaj është rritur çdo vit në Durrës, po kërkohet po themi edhe rritja e cilësisë së shërbimit. Pra, Durrësi çdo vit po angazhohet për të pasur një zhvillim sa më të madh turizëm, pra janë më shumë kërkues ndaj rritjes së cilësisë të shërbimit, të ushqimit, po themi të akomodimit. Pra Durrësi po kërkon që të jetë në standardet më të larta në tregun evropian. Ju nga e keni përqindjen më të lartë të prenotimeve për këtë sezon veror? Atëherë, të drejtën, është me periudha. Periudha pranverës ka qenë e mbi populluar, po themi, me turistë në gjerman dhe norvegjez. Dhe momenti që fillon nga qershori deri në fund shtatorit, pjesa më e madhe është Polonia, Çekia. Po Polonia zën gati diku te 70% të hapësirave të hoteleve. Pastaj janë vendet baltike, gjermanët që të cilët rikthehen dhe nordikët që rikthehen përsëri në fund në vjeshtë nga fund shtatorit deri në fund tetorit. Dhe kjo ka ndikuar dhe në zgjatjen e sezonit, duke qenë se këtë vit ka filluar, po themi, grupet e para turistët ka filluar që në fund marsit, dhe po shkojnë deri në fillim të nëntorit. Kjo ka ndikuar edhe në zgjatjen e sezonit të qytetit të Durrësit paktën në një muaj. Zotinore, çfarë është diçka që duhet të ndryshoj për mirë, le të themi, duhet përmirësohet në zonën e Bregdetit në kuadër të verës që tani e kemi në prag të derës? Atëherë, për mendimin tim, Durrësi nga pjesa infrastrukturës është, po themi, është rregulluar goxha. Gjë që më bën përshtypje është dhe, po themi, transporti publik. Shoh që turistët e përdorin shumë pasi e gjen si mënyrë shumë ekonomike për të lëvizur. Unë mendoj që vetëm gjë që ne duhet synojmë më shumë është çështja e pastërtisë, rregullit, dhe kjo është, po themi, për qenë sa më lart në cilësi.